Kurrsesi me i përdor armët jashtë. Me të gjitha standardet, dhe me thonë, këtu se cili person që ka dëshirë, mundet me ardhë dhe mu qfry këtu. Këtu dhe me thonë me orë me gju, shejtari, me u knaq, me shoqni, edhe kurrsesi jashtë, kurrsesi me i përdor armët jashtë. Është veni adekuat, ku mujnë me ardhë se cili aj person, aj marakli, që ka dëshirë për me pas një qitje. Ne, o për herë parë, ose edhe që është profesionalist, të gjithë ata që kanë dëshirë i kanë krejt mundësit këtu. Kanë ardhë me zgjedhë çfarë dojnë, gjitha shumicën e llojeve të armëve kanë largësinë me qujtë sot, në vendi është i sigurt, edhe. Na dhe për që ata erdhëm edhe me ju tregu se hajdeni këtu gjunin poligon, jo jashtë. Po. Jo jashtë se s'bën. Po që kjo, për atë punë është edhe kjo. Normale. Është poligoni, është i licencum, është me standardet më të mëdha evropiane dhe botnore, mujna me thonë, kem klient që vinë edhe për vendeve ndryshme të botës, kem edhe këtu që janë KFOR-i, okay, EULEX, vinë këtu bojnë ushtrime, vinë gjujnë, është vendi shumë, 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 kem fjalë të mira për këtë vend.